Me mbështetjen e OSBE-s, Këshilli Lartë Gjyqësor ka zhvilluar ditën e sotme një tërësi të përbashkët në nivel rajonal me pjesëmarrjen e gjyqtarëve për median, përfaqësues të shoqërisë civile dhe mediave. Në fjalën e saj, Marcela Shehu, antare Këshillit të Lartë Gjyqësor, tha se ky takim vjen në kuadër të zbatimit të planit të komunikimit për sistemin gjyqësor. Shehu theksoi se ky plan komunikimi rregullon në mënyrë specifike marrëdhënien e ndërveprimit që duhet të ekzistojë mes gjykatës, mediave dhe publikut. Ky takim organizohet në zbatim të planit të komunikimit për sistemin gjyqësor, i cili u miratua nga Këshilli i Lartë Gjyqësor në nëntor të vitit 2022. Ky plan komunikimi, shoqëruar me një plan veprimi, rregullon në mënyrë specifike marrëdhënien e ndërveprimit që duhet të ekzistojë midis gjykatës, medias dhe publikut. Në këtë plan komunikimi dhe veprimi parashikohen një sër aktivitetesh dhe masash që duhet të nëmeren nga gjykata pikërisht për të rregulluar këtë marrëdhënie. Dhe ky takim është pikërisht një nga ato aktivitete që organizohen në kuadër të zbatimit të këtij plani komunikimi, i cili ka si qëllim dhe objekt njohjen në njërë tjetin, njohjen e gjyqtarëve të medias me përfaqësuesit e medias, me përfaqësues të shoqërisë civile, me përfaqësues të botës akademike, dhe për të ndarë në njërë tjetrin pritshmërit dhe qasjen që kemi për mënyrën se si duhet të vijoj në vazhdimësi kjo marrëdhënie midis gjykatës, medias dhe publikut. Përfaqësuesi OSBE-s në Shqipëri, Kelin Meklin, u shpreh se një ndër komponentet kryesore të reformës në drejtësi është të sjellim sistemin gjyqësor më afër me publikun. Emërimi gjyqtarëve për mediat si persona të specializuar është një lidhje kyçe që do ekzistojë mes gjykatave dhe publikut, tha përfaqësuesi OSBE-s. One of the key components of the justice reform currently taking place in Albania, bringing the judicial system. Një nga përbërësit komponentet kryesore të reformës në drejtësi është patjetër të sjellim sistemin gjyqësor më afër tek publiku në mënyrë që të rrisim besimin e publikut tek sistemi gjyqësor. Ne ne përgjigjemi Këshillin e Lartë Gjyqësor për gjitha përpjekjet që ka bërë në lidhje me sigurimin që shoqëria civile, media dhe po ashtu publiku i gjerë të kenë më shumë qasje në sistemin gjyqësor dhe ta njohin më mirë atë. Plani komunikimit parashtron dhe themi disa objektiva strategjike të cilat janë shumë konkret dhe një prej tyre dhe që është arsyeja pse ne jemi këtu sot dhe të cilin po e mbështesim sot përmes këtij takimi është përmirësimi i komunikimit dhe bashkëpunimit ndërmjet gjykatave dhe medias, organizatave shoqërie civile dhe aktorëve të tjerë. Këshilli i Lartë Gjyqësor për rreth një viti ka vendosur miratimin e planit të komunikimit për gjykatat në Republikën e Shqipërisë dhe shtojcave si pjesë integrale e tij.